S'është. Unë kam qenë pro qysh atëherë kur Albini ja ka ofru Ke qenë pro në pas zgjedhjeve të shkurtit? Po. Po, ka jam pro bashkëpunimit. Po, ka qenë. Nëse qenë një medium, dini që kam qenë medium pro qeveritar. E këtu s'ka fatkeqësisht. Si ashtu se... Medium pro qeveritar. Nëse qenë në medium? Medium, televizion, që dushtuj, pro qeveritar. Zvicra, Gjermania, Perëndimi ka mediumet pro qeveritare. E dini pse? Edhe ata kanë nevojë për mbrojtje. Sepse fuqit... S'do më thonë media gjithqysh të jo. funksionojnë mbrojtje të njërës dhe tjetrës palë. Jo. Media është mes. Jo, ashtu është ideologjikisht. Fatkeqësisht, na nuk e kemi mes. Po, jo, ne, fatkeqësisht... Na s'kemi tri ngjyra, të veç dy. Fatkeqësisht, ne si kemi, por e kemi edhe një rast që është në mes. Ja, për shembull, ku je këtu? Ah. Flas si medium. E, do të më mendu. S'ke nevojë me më mendu. Po që ku ki krenarin? I vetë vendosë ky. Po që ku të kemi ty? Që, po që unë... Po dhe e po them se ky është debati. Veç po ju them kështu, një medium, Kosova ka për nevojë për një medium i cili është pro-qeveritar gjithë kohën. Pal, si që kishtë thënë miku juaj, Halil Matoshi, që sonte mungon, kjo është.